Rreth orës 10:15 në lagjen Partizani në Shkodër ka rënë zjarr në një godinë të vjetër banimi. Si pasojë e flakëve, është dëmtuar një shtetas rreth 80 vjeç, i cili është transportuar menjëherë në spital për ndihmë mjekësore. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për përcaktimin e shkakut të rënies së zjarrit. Ndërkohë në Velipoj, një 66 vjeçar ka humbur kontrollin e automjetit që drejtonte dhe për pasojë mjeti është përplasur me një pemë. Nga aksidenti ka mbetur e dëmtuar lehtë bashkëshortja e tij, e cila ndodhej si pasagjere në automjet. Materialet janë referuar në prokurori për veprime të mëtejshme. Procedime penale për vjedhje dhe lidhje të palishme të energjisë. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër kanë referuar materialet në prokurori dhe kanë nisur procedimi në gjendje të lirë për një 40 vjeçar i dyshuar për vjedhjen e disa pajisjeve në banesën e një shtetasi në lagjen Manush Alimani dhe një 71 vjeçar, pasi gjatë kontrolleve të kryera në bashkëpunim me shërbimet e OSHE-s, në banesën e tij u konstatua lidhje e paligjshme e energjisë elektrike. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër.